Las shkurtimisht për dy tema aktuale, atë strehimit të qytetarëve afgan dhe përgjegjësitë e Ministrisë Punëve të Brendshme në zbatimin e masave të reja anti-Covid. Siç tashmë dihet, pas kërkesës zyrtare të Shteteve Bashkuara të Amerikës dhe NATO-s për strehimin e përkohshëm të shtetasve afgan të cilët u rrezikohej jeta për shkak se ishin bashkëpunëtorë të Shteteve të Bashkuara të Amerikës apo të NATO-s, qeveria e Kosovës ka vendosur të ofrojë atyre strehim dhe mbrojtje të përkohshme në Kosovë. A në këtë drejtim, qeveria e Kosovës ka nxjerrë dy vendime, atë për mbrojtje të përkohshme të shtetasve afgan, të cilët kanë punuar apo kanë ndihmuar Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe janë subjekt i trajtimit për viza për speciale për emigrant dhe ata të cilët do strehohen në përvende tjera antarët të NATO-s duke qenë se kanë bashkëpunuar apo kanë punuar për misionin e NATO-s në Afganistan. Në këtë kuadër tashmë ne kemi mbritjen e dy grupeve të shtetasve afgan. I fundit ka qenë mbrëm pas mesnatës, ku 113 shtetas afgan bashkëpunëtorë të NATO-s së bashku me familjarët e tyre kanë ardhë, janë proceduar si mas ligjeve të Kosovës dhe janë strehu apo akomodu me thonë ma drejt në ishkompin Bechtel në afërsit të qytetit të Ferizojt. Sot, pashtu, do të kemi një fluturim të ri, prej i cilit do të cilë 139 shtetas afgan, prap bashkëpunëtor të NATO-s, dhe të cilët si kurse edhe në dy rastet e më hershme, do të procedohen bazuar në ligjet e Kosovës dhe vendimet e qeverisë Kosovës dhe do të vendosën për strehim në kompin ish kompin e Bechtelinkas në fërsi të Ferizojt. Mos harojmë, vendimet e qeverisë flasin për strehim të përkohshëm të këtyre shtetasve afgan, duke qenë se edhe në marrëveshjet që kemi me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe NATO-s, kemi angazhimin dhe zotimin e tyre që këta ofrojnë strehimin e përhershëm për këta shtetas, por duke qenë se jemi në një situatë emergjente përse të konë kësaj situatë apo rrethane, ka pas nevojë për strehim të përkohshëm. Në procedurat të cilat tashmë publiku joni din, hyn edhe kontrolet e nevojshme mjekësore, fatmirësisht, deri tani, nuk kemi asë një shtetas afgan i cili ka qenë infektuar nga COVID-19 apo nga smundjet tjera të cilët do të rrezikonin shtetas i tjera afgan, personelin e NATO-s apo edhe personelin ton, qofta i siguris apo edhe mjekësor, dhe është bërë regjistrimi tyre në databazat e policisë kufirit, do të vazhdojmë me trajtimin e tyre gjithmonë bazuar në ligjet e Kosovës. Dhe tema tjetër për cilin desha të adresohem është masat e Ministrisë Punëve të Brendshme në luftën kundër COVID-19 dhe shpërndarjes së saj në kohën e fundit. Pas mbledhjes së Këshillit të Sigurisë Kombëtare, policia e Kosovës tashmë ka kaluar në orar 12 orësh për të garantuar kontroll dhe mbikëqyrje rigoroze të zbatimit të masave të qeverisë. Ne, si Ministri e Punëve të Brendshme, do të
sigurohemi që policia Kosovës të rris maksimalisht kontrolet, sidomos në hapsirat e mbyllura, si që janë qendrat tregtare, qendrat e fitnessit, gastronomisë, apo çfarë do lloj ambienti tjetër të mbyllur. Po ashtu, do të garantojmë që policia Kosovës në maksimum do të angazhohet që të zbatoj masat e qeverisë Kosovës, por edhe që do t'ju përmbahet atyre masave si institucion. Për këtë, ne kemi angazhuar edhe Inspektoratin Policor të Kosovës. Tashmë unë kam kërkuar nga ta që të inspektojnë zbatimin e masave të qeverisë Kosovës nga Policia Kosovës, si dhe sjelljen e zyrtarëve të Policisë Kosovës në raport me masat e qeverisë. Në të njëjtën kohë, Policia Kosovës do të bëj kontrolin e personave të cilët tashmë janë në listën e Institutit Kombëtar të Shëndetit Publik, si të infektuar, që të sigurojmë që ata të cilët nuk ka nevojë për trajtim mjekësor të vetë izolohen në shtëpitë e tyre, dhe po ashtu ata të cilët kthehen në Kosovë dhe nënshkruajnë nën betim deklaratën për vetë izolim, të sigurohemi që ata i përmbahen këtij obligimi. Deri më datën 30 gusht 2021, kemi 6807 policë të vaksinuar, apo 74.14% për tyre. Kanë betur edhe 2375 zyrtar policor. Në këtë numër, unë tashmë mund të jem gabim, duke qenë se edhe sot po vazhdon vaksinimi i pjesës së mbetur të policisë së Kosovës, dhe unë jam i bindur që brenda 2 deri në 3 ditësh do të kemi vaksinim 100% të policisë së Kosovës me dozën e parë, dhe pastaj normalisht në bazë të protokoleve shëndetësore edhe me të dytën. Nga janari i këtij viti deri në 30 gusht 2021, ne kemi shqiptuar 112.156 gjoba për mos respektim të masave anti-Covid, por edhe jemi angazhuar që të mbështesim institucionet tjera si në aspektin e hetimeve, po ashtu edhe në aspektin e parandalimeve. Tashtëmë kemi iniciuar 2 raste për falsifikim të dokumenteve, do të thotë falsifikim të testeve PCR COVID-19. Po ashtu janë kontrolluar edhe 3 agjenci dhe janë identifikuar 9 persona, 3 prej të cilëve edhe janë arrestuar në 48-shën e fundit. Ndaj 9 personave janë grit kallëzime penale. Unë ju them se ky është vetëm fillimi i një faze të re të angazhimit të policisë Kosovës, por edhe të gjitha institucioneve përgjithse, mënyrë që të garantojmë zbatimin rigoroz të masave të qeverisë, me çka edhe do të sillim stabilizim të situatës në kuptimin e uljes së numrave të si të infektuarve, pashtu edhe uljen e numrit të fataliteteve. Unë ju falenderoj dhe tash jam i gatshëm që të përgjigjem pyetjeve tuaja. Flaka prej televizionit Kanal 10. Ministër, vazhdimisht po thuhet që refugjatët do të kenë vetëm qëndrim përkohshëm në Kosovë, mirë po sa do të zgjat kjo e përkohshmja e qëndrimit të tyre, dhe cilat janë ndoshta vend lokacione të tjera të strehimit të tyre, dhe ose ka hapësir edhe për strehimin e pjesës tjetër të mbetur, pra 2000 që janë në tërësi që pritet të vinë. Edhe si pyetje e tretë, thatë që asnjëri prej tyre nuk ka dalë pozitiv me Covid. A e ka menduar ministria ose qeveria procedimin me vaksinim të refugjatëve? Strehimi i tyre është i përkohshëm,
edhe bazuar edhe në vendimet e qeverisë. Ne kemi marë zotimin e partnerve tanë, aliatëve tanë, që strehimi tyre do të zgjas sa më shkurt që është e mundshme. Bëhet fjalë për çështje javësh, mos të muajsh. Me ligj ne ofrojmë strehim afatshkurtër maksimum një vit, plus në raste specifike një vit tjetër, por po flasim për shtetas afgan, për cilë tashmë ka një vendim të qeverive të ndryshme të NATO-s, edhe shteteve të bashkuara të Amerikës, që t'i pranoj ata. Është çështje procedimi, zbatimi të procedurave ligjore të shteteve respektive. Kemi lokacion tjetër, tashmë është një pjesë e kampit Bonstil, është operacional në kuptimin e akomodimit, kur të ketë nevojë për këtë akomodim, dhe çështën e vaksinimit, tashmë kemi filluar përgatitjet për vaksinimin e tyre me vaksinat Johnson & Johnson, të cilat janë ofruar nga shtetet e NATO-s. Do thotë, ata kanë marrë obligim që të bëjnë vaksinimin e këtyre personave, gjithmonë në koordinim me institucionet e Kosovës. Marigona prej KTV-s. Zoti Sveqla, mundesh me na njoftu ma tepër me kushtet e akomodimit, pra a kanë me u leju me dolë jashtë edhe e dim që ka dhe fëmin mesin e afganve, sa është numri tyne edhe a kanë me u, a ka me ju ofru atyne shkollem? Numërin e sakt fëmive tash nuk e dim, ju thonë të drejten. Natën e parë kanë qenë 54 gradë fëmi, dje numëri fëmive ka qenë me i vogël, por mund të t'ju informoj më saktësisht pasi që të marrë numrat e sakt. Nuk e di, ende nuk e ka marrë manifestin apo listën e shtetasve afgan për ditën e sotme. E di se bëhet fjalë për 139 prej tyre. Nuk e di momentalisht sa fëmijë dhe sa gra janë në mesin e tyre. Kushtet atje janë relativisht mira. Mund themi për akomodim të përkohshëm shumë të mira, në të njëjtën kohë përveç gjitha shërbimeve tjera, do të ketë edhe aktivitete të cilat do të shërbejnë moshave të reja. Mos të harrojmë se këta persona vinë prej një zone ku zone lufte, dhe përveç tjera do të afrohet edhe ndihmë psikosociale. Gjitha këto angazhimi janë duke u koordinuar mes shteteve të NATO-s, shteteve bashkuara të Amerikës dhe institucioneve tjera. Ne nuk do të kursehemi me mundësit dhe kapacitetet tona, por edhe në bastë marveshjeve është zotim për angazhim maksimal i shteteve aleate që barën kryesore të abortin ata. Përfshi edhe edukimin nëse ka nevoj. Unë jam i bindur se strehimi tyre nuk do të zgjas aq shumë sa që të filloj viti shkollor për ta. Me gjitha te, edhe kjo është marë parasysh, edhe për këto kemi përgatitjet e duhura. Po, sipas ligjit, për mbrojtjet përkohshme, këta nuk janë të arrestuar. Ne u kemi ofruar strehim, por do të shohim edhe protokollet shëndetësore, do të shohim edhe periudhat pas vaksinimit, sa ka nevojë këta që të qëndrojnë në kampin ku janë të vendosur. Ne po mundohemi që gjitha nevojat që ata i kanë momentalisht të ofrojmë aty, po flasim edhe në aspektin shëndetësor, edhe në aspektin e mirëqenjes, edhe në aspektin e rekreativiteteve. Do thotë, ne do të bëjmë çdo gjë të mundur që ata të ndihen të sigurt, të jenë komod aty ku janë, do të ketë qarkullime të organizuara, për shkak se të gjithë ata
do të jenë subjekt i pajisjeve me dokumentacione, sikur të Kosovës, po ashtu edhe me pajisjen me viza për të udhëtuar për vendet e treta. Por normalisht që do të ketë edhe kufizimet e caktuara gjithmonë në bazë të situatës. Faleminderit, Haris Ademi, Klan Kosova. A keni shifra të sakta se sa është vlera e dënimeve në 8 muajt e parë që janë shqiptu për shkeljet masave anti-Covid? Qysh do të kompenzohet orari i policëve? A do të ketë shtesa? A janë para parë shtesa për pjesëtarët e policisë? Edhe një pyetje pasi që jeni pjesëtar i Komitetit për vlerësim të situatës pandemike, pse nuk është ftuar asociacioni komunave që të jetë pjesë e Komitetit? Përsa i takon shumës, nuk e di, mund ta marrë këtë shifër dhe pastaj t'ua komunikoj. Pyetja e dytë më fal ishte... Po, absolutisht që ne po kërkojmë angazhim maksimal të zyrtarëve policorë në mbrojtjen e shëndetit dhe jetës qytetarëve dhe do të ketë kompenzim për orët shtesë. Përsa i takon çështjes së asociacionit, unë nuk isha në takimin e sotëm, por besoj se në këtë pyetje mund të përgjigjet ose kryeministri ose ministri i shëndetësisë apo ai i ministri administrimit pushtetit lokal lidhur me këtë çështje. Erza Aleza prej televizionit të shtatë. Pyetja e parë ka të bëjë me afganët, pra e dim që ka një bashkëpunim midis SBA-ve dhe Kosovës sa i përket strehimit të tyre, por si do të financohet kjo, pra do apo financohet tërësisht nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe sa është përqindja e financimit të sigurimit të një jetë të mirë këtu nga qeveria e Kosovës. Ndërkaq pyetja e dytë ka të bëjë me gjendjen me pandeminë. E kemi pa që në fillim të pandemisë kujdesi policisë së Kosovës përsa i përket izolimit, si që përmendet edhe jo në mënyrë që të mos shpërndohet kur të infektuarit nuk izolohen dhe dalin jashtë. E kemi vërejtur që kohëve të fundit ka pasur një fluks më të madh të infektuarve duke dalë jashtë dhe duke mos e marrë ndoshta edhe atë seriozisht gjendjen me pandeminë. Si po e planifikoni të jetë kujdesi policisë apo të themi aksioni për këtë çështje? Edhe në marrëveshjen me Shtetet e Bashkuara të Amerikës, edhe me atë të NATO-s, gjitha shpenzimet i ka marrë përsi për Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe NATO. Ne jemi të gatshëm që të ndihmojmë në këtë, duhet pas parasysh e këtë edhe shtetet aliate e kanë, situatën e vështirë ekonomike në të cilën Kosova ndodhet. Përsa i takon masës izolimit, po vetë izolimit të cilët shtetasit tonë të infektuar duhet i përmbahen, ne tashmë kemi planin operacional të policisë së Kosovës që të vizitojnë këta persona dhe në momentin që vërehet që ata nuk ju kanë përmbajt kësaj mase, të shqiptojnë masa ndëshkuse, do të ketë edhe policë civilë, jo në uniform, por në detyr, të cilët dhëtë për kujdesen që jo vetëm kjo mas, po të gjitha masat të zbatohen në përpikmëri. Ka një vendosmëri të mund të them të jashtëzakonshme, qoftë nga qeveria Kosovës, qoftë nga Këshilli i Sigurisë Kombëtare, nga agjensit e Ministrisë Punëve të Brendshme, që me rigoristet maksimal të zbatohen gjitha masat e nevojshme për të siguruar që kjo situatë të i kalohet sa më mirë që është e mëshme, me sa më pak vujtje viktima. Faleminderit shumë, shihemi në konferencën e radhës.